Pra të gjithë shqiptarëve, Andi nga Dortmundi do të zhvendoset në Hamburg këtë të mërkur, ku do të përballemi edhe me kombëtarin kroate, një ndeshje shumë e rëndësishme për Kuqezinë, pasi në rast të një disfate ëndra për të kaluar më tej do të zbehej edhe më shumë. Në seancën e fundit stërvitore mbi zotëron një atmosferë pozitive dhe djemt duken gati për këtë ndeshje që mund vendos shumë edhe në vazhdimsi. Edhe për kroatët ky duel ka marrë rëndësinë maksimal, duke qenë se detyrimi janë vetëm 3 pikë.